Se kuptoja, dhe më thënë, o, se si mund të lidhej edhe akuza aty. Në 2006-ën, Ilir Meta ose Monika Kryemadhi kishte shitur një vilë Samir Manes. Samir Mane kishte rekonstruktuar, kishte rregulluar dhe në 2021-shin ja shet Baton Haxhiut, gazetarit. Batoni më pas ja shet dikujt tjetër. Kishte një lidhje, po nuk kuptoja lidhjen midis të lidhjen e korrupsionit të Monika Kryemadhi te Ilir Metës me pjesën tjetër. Domethënë, ndërkohë përmendeshin emra, përmendeshin emra dhe ndonjëherë më dukur sikur nuk dilte akuzë. Shiko.